Por më herët, gjatë seancës së pasdites së sotme, një seancë e jashtëzakonshme që ka nisur në orën 17 i mandatuari për kryeministri Albin Kurti ka bërë dhe prezantimin e kabinetit qeveritar, qeveria Kurti 2. Do të shohim dhe nëpërmjet grafikës se cilët janë të propozuarit e Albin Kurtit, i cili është kryeministër i mandatuar. Më pas, Besnik Bislimi, zëvendës kryeministër i parë për integrime europiane, Donika Gërvalla, zëvendës kryeministre e dytë dhe ministre punëve të jashtme dhe diasporës, Emilia Revzepi, zëvendës kryeministre e tretë për çështjet e pakicave dhe të drejtave të njeriut, Hekuran Murati, ministër i financave, punës dhe transfereve, Albulena Haxhiu, ministre e drejtësisë, Arben Vitia, ministër i shëndetësisë, Arbëriena Gafci, ministre e arsimit, shkencës, teknologjisë dhe inovacionit, Hajrullah Çeku, ministër i kulturës, rinisë dhe sporteve. Shohim dhe nëpërmjet grafikës tjetër se si vijojnë propozimet për qeverinë e re. Elbert Krasniqi, ministër i administrimit të pushtetit lokal, Liburna Liu do të jetë ministër i Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Faton Peçi, ministër i bujqësisë, pylltarisë dhe zhvillimit rural, Armen Mehaj, ministër i mbrojtjes, Xhelal Zvelça, ministër i punëve të brendshme dhe administratës publike, Rozeta Hajdari, ministre e industrisë, ndërmarrjes dhe tregtisë, Artane Rizvanolli, ministre e ekonomisë dhe Fikrim Damka, ministre e ministrisë dhe zhvillimit rajonal. Janë këto propozimet që Albin Kurti, mandatuari për kryeministër, ka lexuar sot në foltoren e Kuvendit të Kosovës. Ndërsa, sikur se ndoqëm edhe më herët, sigurisht edhe gjatë gjithë ditës së sotme, janë tashmë zhvendosur edhe kryetari i ri i Kuvendit të Kosovës që do të jetë Glau Konjufca, Saranda Bogujevci, nën kryetare nga Lvizja Vetëvendose, Bedri Hamza nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Kujtim Shala nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ndërsa nga komuniteti serbu zgjodh Zlavko Simić dhe Bekim Arifi nga komunitetet jo serbe.